Për konfigurimin e formatit të artikujve, përzjedhim të kategoria artikujve format standard artikulli. Kjo është për artikuj qarkulluas. Konfigurojmë ndryshimet e kolonave që do shfaqen në Excel. Nëse është nevoja, mund të shtojmë fushat të tjera në ambient. Për shembull, mund të shtojmë grupimin e dytë. Eksportojmë formatin. Dhe gjithmonë kemi parasysh udhëzimet që janë dhënë deri më tani. Te kodi nuk lejohet hapësirë, te përshkrimi nuk lejohet hapësirë dyfisht dhe fushat e tjera duhet të jenë ekzistente në program. Të plotësonim një soj për çdo artikull në vijim. Sërish në ambientin e importit, përzgjedhim kategorinë ku bën pjesë ky format, që do ishte artikuj afat shkurtër dhe afat gjatë, format standard artikulli, dhe ngarkojmë formatin. Do të kemi kujdes që te formati të përzgjedhim atë format që ne kemi punuar. Sërish kartelat qelen dhe mund të gjejmë në listën e artikujve.